J.D. Vance dhe Tim Walz përball njëri tjetrit, betejë në fushatave për nën president e solën në skenën e debatit të parë televiziv. Ata detajuan qëndrimet e partive respektive për çështjet më të rëndësishme, përfshirë ekonominë. Shumë prej jush jetësojeni për pagimin e faturave. Kjo do të ndryshoj kur Donald Trump të kthej mirëqenie në këtë vend. Kamala Harris do t'i përmbush premtimet. Do të kërkoj që të pasurit të paguajnë pjesën e tyre. Kur e bën këtë, sistemi ynë funksionon mirë. Debati fort për abortin. Shtetet duhet vendosin vetë për politikat e abortit. Shohim punën tonë për këtë. Gjërat funksiononin mirë kur rregulli më hershëm ishte në fuqi. Folën për sigurinë kufitare. Nuk kishim ligj më të drejtë dhe më të ashpër për emigracionin që ka parë ky komb. Por sapo u bën gati ta kalojmë, Donald tha jo. U tha atyre të votojnë kundër sepse kjo i jep atij një çështje fushate. Duhet të ndaloni gjakderdhjen, duhet të zbatoni politikat kufitare të Donald Trump, të bëni murin dhe kryeni deportimet. Folën për politikën e jashtme kur Izraeli sapo ishte sulmuar nga Irani. Diplomacia efektive e zgjuar dhe paqja përmes forcës është mënyra se si e ktheni stabilitetin në një botë shumë të shkatruar. Donald Trump e ka bërë këtë një herë. Koalicioni ynë është i fortë dhe kemi nevojë për udhëheqjen e qëndrueshme që ofron Kamala Harris. Sondazhet televizive pas përballjes tregojnë një avantazh të lehtë të Republikanit Vance, por ekspertët amerikanë theksojnë se ajo që fitoi në këtë debat ishte qytetaria. Kandidatët për nën president nuk ofenduan apo sulmuan njëri tjetrin, por vetëm përsëritën qëndrimet e Trump dhe Harris në një mënyrë të moderuar.